Ka filluar procesi i prishjes së objekteve mbi kanal për t'i hapur rrugën projektit të rrugës Azem Ajdari në zonën e spitalës të Durrës. Rrugët Azem Ajdari dhe Vala e Detit lidhin lagjen e re të spitalës me pjesën tjetër të qytetit. Të dyja këto rrugë bashkë kanë një gjatësi prej 2.8 km dhe i shërbejnë jo vetëm banorëve, por dhe zhvillimit industrial ekonomik që po merr e gjithë kjo zonë. Por dhe pse prishjet po fillojnë, ka nga ata familje që nuk kanë arritur dot që të shpronësohen. Kam një problem. Na ka erdhur një akt për prishjen e shtëpive. Dhe unë, që nga dita e parë që kam erdhur, që më ka erdhur fleta, kam bërë kërkesat në shtet. I kam bërë bashkisë, fondit zhvillimit, ministrisë infrastrukturës dhe i këmëtes. Nuk kam marrë asë një përgjigje që nga 2023, që nga shkurti 2023. Më vonë na ka erdhur prapë gjende një të dytë, po përsëri kam bërë kërkesën e dytë dhe prapë nuk kam marrë asë një përgjigje nga ta. Kur vete që më kërkojnë dokumentat, më thonë se ti je i vonuar. Unë pse jam e ti vonuar kur unë i kam bërë kërkesat? Banori thot për kamerën e televizionit Adrianet se nuk është kundër ndërtimit të rrugës, por kërkon që të merret masa që të bëhet shpronësimi i banesës së tij dhe më pas të nisi prishja e saj me qëllim hapjen e rrugës për nisjen e punimeve. Ne nuk jemi në kundërshtim me prishjen, se një gjë më mirë do bëhet. Po unë si person jam dy veta, jemi dy familje në këtë shtëpi, se kam edhe djalin. Të dy ne pleq jemi këtu. Jemi të dy invalid, nuk mundet që të bëjmë dot më shumë. Nuk mund të jetojmë dot me rrogën që kemi, se unë nuk kam se ku vete. Ja po mundohem, kam gjetur një shtëpi sa për të futur dy rraqe. Po shtëpi tjetër, me se mundet i paguaj unë këto shtëpi me lek, prandaj dua nga shteti të anullohet prishja e shtëpisë, se ka filluar prishja e shtëpisë dhe i ka ardhur të gjithë me radhë. Ne nuk jemi në kundërshtim me këtë, po unë dua të shpronësohem, të marrë 5 lekë që edhe unë të jetoj.